vazhdon me qëto, ose ka jap diçka arditje, o ka jap më shumë kjo ju. Po s'o ka dojnë, moj me thonë, as njoni dhe sa dalin jashtë. Më zbashur kjo situat, shkurta situat. Të pak tëmë, ka kalzu për qimë, po rrim bashk, po përgdhelem bashk, po nga smon bashk. Më përgjin shumë. Po përgjin, këta dy jam, këtu jam perfekt. Perfect. Atat shkurta nuk ka e kalzën, se po të zonë një omë dhe qështë. Jo, pse vetë vish në arditin qështu. Po dhe që ata dhe, ato kësë e në shia. Po nuk jonë të gutë, nuk jonë të gutë, dojmë e po një tjetër njashtë. Shkurta është e tretë atyre, të bënë që atu më më pëlqenë shumë. Shumë mirë e kanë, më më pëlqenë që kështë sistemi të tjune që kanë qefë edhe jashtë njërë me po kushë ka jonë. Shumë që e ka fulë? Më më pëlqenë, realisht, më bashkë du të shofë, i shalë, da është do të bashkë. Këtu e kanë kohën e lirë, pëse mësë me kalu kohën e lirë me një tjetëri? E për du me thonë, kjo nuk e ka ato. Ja. Kjo arditi më ka thonë, me juve, kur po është me juve, krejtë femë në ndryshe. Për shkurtën, kur po jemi vetën, krejtë ndryshe. Po normal dhe burë se shprejtë më ndryshe. Shkurta është të bo është të bëtë diçka, që nga një janë është mirë, që Dodo, me Luanin, Dodo e kuptoj shumë vonë këtë legjoje. Si e mante Luanin, Dodo që mos me fëll mas një gjatë gjithë kohës me vete, që ti e ki pa nga jashtë. Edhe erdi moment që i thashun Dodo së tunë, këna i qenë këtë i thashun, le i thashun i herë, thashun edhe me ti, si që porri thashun edhe ti. Le i thashun edhe i herë, këtë gjohë shkurta ka kuptu, këtë gjohë e bënë. Shkurta dhe me ba reagime të arditit që bënë arditit, pa arditit dhe me thonë, i bënë disa gjohë që është arditit si për qenë. Shkurta e lënë tirë arditin, adhim përshka e lënë arditin shkurta të lirë. Se shkurta në kërkoshës nuk e nxerë për dishka, për najsa. Këtu, Dodo menoj që u tut me lënë me krim, u tut me lënë me ty, u tut se pjamush me ende diska luarit, e të kuptu. Që atë menim e kom, edhe thot, më jamushin diska me nështim për të kesh luarit. Po që ata jesë që ka shka pëllonit, mu i me thonë as 10 minuta. E, grek. Mu i me thonë që ashtu spërditash. Dhe të bëj një pytje. Se më mori Elmedina shparë, më tha diqka për të njëtë një që e kam pagonë. Ndohë është të mund t'im budali që këta, ndohë është të andrët nuk të regojnë asë i ligjojë, ndohë është të mund të regojnë. Qa është fejesa në ndër? Por zëtë në së di. Dhe ma shpjegoj fje për pe. Fije për pejë më shpjegoj gjithën. Kush? Medina. O, da shko, ata që shpjegojnë ondra, jënë komentus të ondra dhe ata jënë do të me lezu fërt. E kuptoj, e kuptoj. Dhe një, ka thonë, i ka thonë, në më thatë, me t'i. Jo, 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 jo. Nuk kam në të le aspekti. Për të kuptoj që do me thonë, për mori, mori, edhe që këtu njësi do me thonë të më pami i natë kjo. Që jam mora shkakun dhe jërë dhe i folja, gabimi që boni. Më tha, kam pa në ndër, tha, që u fejove me krinë, tha. Fejove me krinë, tha, dhe i edhej, tha, një nas, tha, pa nuk ishte një nas femre, tha. Ishte unë. Jo, jo, po të them seriosisht, të njëtë një gjë e pasha dhe unë? Ajo e ka po. He? Ajo e ka po. Po, Elmedina, Elmedina e ka po. Tha, ishin dy motra, tha, a ke motër ti? Tha, shumë motër, tha, shkom, tha. Ishin dy motra, tha, edhe ishte i shoki imi, tha, nga Suedia, tha. Edhe me pëllit se gjyra tila që më shpjegoj, tha, po ke ondra, tha, në momenti, tha, që ti ke përpëzu, tha, keni qenë, tha, të krevati greku, tha.